Unë jam Xhaxhai i fatkeqisë. Je Xhaxhai i Klodjanit. I Klodjanit. Si keni emrin? Emri im është Hasan Rasha. Klodi është një djalë ish oficeri. Kam dëgjuar që thonë se ka pas armë. Kjo është në mënyrë absolute e pavërtetë. Ai ka qenë i smur, është kuru me ilaçe për nerva dhe herë të tjera, ka qenë i rrethuar për këtë punë. Tështi, ai nuk ka pas armë, gjatë ditës ka punu me babën e vetë dhe ma vonë është ndjev i lodhën. Është shtri në kërbat dhe ka dalë nërën ditë natës, a ma para, u shkëm qënë këtu, nuk mundu a thome exakt këtë punë, ka dalë me pika fej. Kërë kanë njoftu policia vlajnë, sepse djali është arrestu nga policia. Dhe ki ka shku gjesi kur është arrestu djali. E kanë morë, e kanë qumë në drejtori, ma vonë kanë thonën që djali ka bo aksident me polici. Ma vonë i kanë thonën që ki ka vdek. Atërë, mu më ka njoftu vlaj, kë mërë këtu. Tashma gjatë nuk di që mërë. Si ka dalë në shpia këto djani në mesnatë? Ka dalë me pi kafe, ka pasën di kokra hurma në dorë, i ka lonën në balkon, ka dalë me pi kafe, tani në kanë thonë përfundimisht që ajo është i vdeku. Gjini pëse ndodhoj në dorë jashtë banesës? Për të pika, për. Ka qënë i smurë. Për para ka qënë i smurë, po jetë gjatë ditë s'ka qënë të punu. Familjarët kanë dëgjuar krisma të armës? A, që armë shmurë, zëtë? Nga na policisë. Ja, po, a i baba i vetë ka qënë të fletë, mërë. A i ka shku se më kanë kapë gjallin policia. E kini pa trupin e pa jetës të... Absolutisht, jo, absolutisht, jo. Asë nuk dim, gjema, vetë me dim se është në morë. Qëfar prisni nga autoritete? Do të zbardin si shduhet? Kam parasysh të faktin që policia dhe rikani ka do në të njoftim e zyrtare, kërkesoni dhe të që gjithë një parë. Edhe ne mën të vlajt, ju jeni gjithë të ndëruar që vini këtu për të na e zbardhë këtë punë, kërkojmë që kjo të zbardhët deri në punë. Unë ju japë një garanci që vlaj më ka garantuë që djali nuk ka pas absolutisht gjë me vete. Se s'ka armë asë shpi, s'ka armë, se si ka ndodhë, se si është banë, ma gjatë nuk di. Shpresoni këtë zbarë dhe si shduhet dhe do dalë e vërtet. Tani besimin e kemi edhe nga ju, po edhe nga shteti. Jo më shki besim nga shteti. Edhe nga shteti. Qa apeli bëni sot policisë? Apelin policisë prej nesh është që këte punë në zbardhje, dhe në fundë si do që tjetë punë. Ka shdojnë. Falemderit.